deri cilin muaj shtatzën mund të falet gruaja? Deri në momentin e lindjes, apo kur fillon procesi i lindjes, gratë e din ma mirë që dhimbjet edhe uji që fillon më u paraqit. Po mund me pyet dikush, po nuk po mund gruaja më falë se ka dhimbje, s'mund bjen ruku, s'mund bjen sejdë. E gjon opsionin që më falë ma lehtë, qoftë ulur, qoftë e shtrirë, qoftë në karrike, qysh do që mundet, falet. Por nuk është shkak shtatzania, pra shkak në vete që ajo me lanë fare namazin. Kur fillojnë dhimbjet edhe procedura e lindjes, atëherë nal namazin, deri kryhet edhe koha e lehonisë, e cila është deri në pastrim, apo deri të mbushen 40 ditë të plota mas lindjes. Allahu i shpërblet gjitha gratë të cilat falen edhe të cilat lindin.